Por edhe pse ujësielse nuk furnizon, për çdo muaj në shtëpin e Naim Krasniqit nga fshati Miljavci i Prishtinës, shkojnë faturat për pagis. Ky veprim i ujësielsit regional ka irrituar banorët e fshatit. Për 99-tës, shumë faturat vinë pa ujë, ujë s'ka faturat vinë çdo muaj, çdo herë. Me problemin e njëjtë përballen të gjithë banorët. Pa ujë jemi, në 84-i këmë e këmë që lëpërin këmë shimë, vetëm për ujë, ta është kam. Para lukë, ka pasë. Për shkak të mungesës e vazhdueshme të ujit, fermieri Faton Sopje rrezikon që të humbë 160 krerdhi. Banaj këtu, e kam fermën, domthonë vive, vetëm desha me tregu më pari se uji nuk ka, uji të pishëm nuk ka këtu që 12 vite. Ndërsa zyrtarët e ujësielësit regional Prishtina thanë se janë dijeni të këtij problemi, por sipas drejtorit teknik Ilir Abdullaje, shkaktari kësaj është kyçja e